не дрейхит. Он ведь мне пупль добора скучарошт. Кисмакаме, да. Да, кома. Мне плачу один бой, да король это хапур. Përpiqe mi t'ju dhurojmë një mal me gëzim. Emri im është Dilur e Shpigeli dhe ditë të bëj akrobati. Mos kërkoni të më thoni se çfarë duhet të bëj. Çdo kush që më dëgjon qesh dhe gajaset me marrëzitë e mia. E pra unë jam bërë i pamshëm me aventurat e mia. Nuk më intereson se çfarë thon njerëzit, edhe pse ndonjëherë kjo nuk më pëlqen. Por unë bëj vetëm atë që më pëlqen dhe kjo më do flen. Prangrihuni të gjithë dhe ejeni me mua. Mos rrini të mbyllur brenda në shtëpi. Ejeni me mua, t'i ndriçojmë së bashku këto ditë të trishtuara plot me shi. Jeta ime shkëlqen si rreze dielli në flamel dhe unë ju premtoj se çdo ditë do të keni gëzim dhe argëtim. Ejeni pra pas meje, mos mburoni. Okej, doktor, çfarë kam? Nga kontroli që po bëj, shto shenjat e një kujtese gjithë një në do pësim. O, zot, jam keq? Keq? Jo, është e shërushme, por ju keni simptomen më të rëndë që kam pa. Pini dy kokra nga pilacin dhe e janë i përsëri nesër në mëngjes. Kushtojnë dy moneda argjendi. Ha? Dy moneda argjendi? Ora të shërojmë. Ha? Dalj, hyrje për në qytet kushton një monedë argjendi dhe kjo shumë quhet taks hyrje. Dalj! Dalj aty të thash! Paguaj një herë taksën e hyrjes, pastaj kalon. Jo, më dëgjoni pak. Un kam një ftesë nga shkencëtari i njohur Markus dhe tamam, ai bie të jetë gjyshi. Jo, ky është mashtrim dhe un nuk të besoj. Paguaj taksën ose më shduhet. Mos më bëj këtë. Dëgjoj këtu ti, more, katundar. Në Boomville sundon paraja. E kuptove? Mirë, pra mirë, mirë edhe ti. Mos ma përsërit më se e mora vesh. Fshatar. O, Cornelius, ama solo pendën e korpit që të kërkova. Përse o vonove? Unë vura kokën time në rrezik për të marrë atë që më kërkuat. Mos u përzit tani. Më falë të lutëm, po jam shumë i emocionuar sepse do të më vijë nipi për vizit. Me si po e presë, kam më kohë pa e parë të djalë, prandaj kam përgatitur një surprizë të bukur. Ju po përgatisin një magji për nipin tuaj filin? Po, e di mirë që a i mundohet të ndimoj njerëzit që ti bëjë ata të lumtur. Për këtë arsye më nevojitet kjo magji në mënyrë që banorët e këtij qyteti të besojnë vërtet tek ai. Vetëm një pikë nga ky lëng magjik bën çdo njeri të lumtur në përjetësi. Kjo s'ka për të ndodhur kurrë, Cornelius.
çfarë the të lutem? Kush unë? Nuk thash gjë. Vetëm se na mungon diçka. Na duhet një pikë nga i longu i çuditshëm. Jo atë, more Cornelius. Jo atë. Markus, ku je, ku i ke, ku shkove? Çfarë bëra kështu? Unisiu. Më lejoni që të urdhëroj brenda në qytetin tuaj. Unë jam doktori i kësaj bande muzikore të gëzueshme. Çfarë është ajo? Nuk ndjeni mirë? Unë ndjehem shumë mirë, më duket. Por ju më dukeni shumë keq. Kjo sëmundje është më e rëndë që unë kam parë deri më sot. E çfarë sëmundje e rëndë është? Shumë të ri, tepër tepëri, seriozi. Çfarë? Shpejt, më lini të shoh pak syt. Po, e çuditshme. Ka shenjë të qarta që ju duhet të mbani syze. Hapeni gojën. Nxirreni gjuhën jashtë. Këtu brënda ka vende për të qatrëm. Goja ju mba nërë dhe në fityrë nuk duke një mirë. Por, e qëfar duhet të bëj unë? Ha, se e kujtova, unë nuk jam këshila pa para. E sa kushtoj këshila të tua? Dy monedë argjendi. Mirë, mos pini verë, mos hani djafë, mos fusti në gojë mish dhe as bukë. Dhe mos pini ujë, sot hani 26 qepë, kurse nesër e janë i në mëngjes të kumë për të bërë analizat e gjakut. 26 qep, papir uj, nesër analiza gjaku, falemderit, zoti doktor! Falemderit, zotri, i falenderoj me gjithë se... As mos e zërë në gojat fjallë! Ma hap rrugo njeri i mirë, nuk kam kohë, njerës a ledinjë, më presin t'i shëroj! Nuk më intereson, të gjithë pagojnë taksin e ditinës e mbretit, një monedë argjendi! Ju nuk po kuptoni as gjë, zotëri i nderuar. Unë jam doktor Tilius Ulen Spiegelus. Unë kam studiuar në të gjitha universitetet brenda dhe jashtë ekuatorit. Dhe që ta dini përveç kësaj, jam edhe doktori personal i trupës akrobatëve të qytetit tuaj. A, kështu thua ti? E ju atje? E njihni të njëri? Jo, zotëri, nuk e kam parë ndonjëherë. Tani, qrau. Jo, ju ka bëni rënd. Jashtë të thash. Mirë, jashtë. Do të më shihni se kush jam unë. What a shitty. Man pick pick pick. Mami, sa bukur. Nuk më pëlqen fare të tilla fluturime. Vizitoni Bumvilin, qytetin më mikpritës në botë? Pa prit pak. Dil! Cornelius? Cornelius, tu ke sigur sa po ke dal nga oxhaku? Ishte një tragjedi e vërtetë, shpërtimi i zonjë. Qëtë një herë mere vetën tani, më shpjegon me qëtësi se qëfar ka ndonë. Gjata e vërtetë, Markus ju shduk puf. U shduk the? Nuk ka lëna se dhe një gjurëm të vetëme? Po si është e mundur? Ai, po përgatiste një formulë të re magjike, kur pa prit mas dodi një shpërthim i vogël dhe puf, s'ka mo Markus, i ku për fare. Cornelius, mos ke futur duar të krecetat e ti magjike? Jo, unë nuk kam bërë asë që të tilë. E ja mundimo të kërkojmë plakun mirë? Ja, pra mirë, po shkojmë të kërkojmë. Por jam i sigur se në këtë rëmujk e gjisht edhe ti. Ej, po ati të i, qëfar ka ndodhur? Ej, til, prit, kësaj herë nuk ishte faim, a i fluturoj me të vërtet? Të nderuar qytetar të Bumvilit, si krye bashkiak i plot fuqishëm i këtij qyteti, po ju bëj të ditur se me rastin e ditëlindjes së mbretit ton të vogël Rupertit, do t'i bëjmë të gjithë bashkë si dhuratë një vezë të hartë. Vezë të freskëta, urdhoni mishterin. Jam shumë i bindur që ne do t'a fitojmë konkursin e hapur me këtë rast dhe më pas do të gëzojmë e do të festojmë në qytetin ton të bukur. Edhe këtë ide, edhe vajza ime shtrenjt, e mençura Nela, tregoj qytetarëve shpikin tënde. Tani është çasti. Tumurim me përmbretim,
Me leje, a mund të bëj një pyetje? Mos ndoshta ju e servirni këtë vezë brenda një tosti e shoqëruar me një sos biteku? Arrestojeni atë qyrash! Me kënaqësi, zotëri. Konkursin e deklaroj të hapur! Largoni njerëz, shtyuni njerëz. Hapni rrugën. Dil, ke kujdes. Ku është ai? Ku fut? Keni mi kujdes. O, ka fat ju jeni. Do më biesh të dorë. Ske ku shkon? Kush kuri meza e artë? Kush e mori mezën tonë? Hauptmann, kush është shkaktari kësaj rrëmuje? Ky është shkaktari? Roje! Arrestojni! Unë nuk bëra asnjë gjë. Ka ndodhur një keqkuptim. Unë nuk bëj gjëra të tilla. Unë nuk bëra asgjë. E kam me gjithmonë ka ndodhur një ngatresë, më dëgjon çfarë them. Prisni zotërin. Ja ku e keni vezën tuaj të mrekullueshme. Tani jemi në rregull. Liroheni më njëherë. Edhe njerë, konkursin e deklaroj të hapur! Mjallosi imi dashur, nuk ti si tash përblik të që më bëre. Si e ke emrin? Til, zotëri, til, unë e shpigeli. Zotëri, këtë djallosh nuk ka paguar asë një grosh për të në qytet, a i duhet arrestohet. Marzira, a i në shptoj të ardhë me neve, lëre një të lira të djallin. Si urdron, zotëri? Shkojmë, pia ime. Kësa e rave kështë fatë, por herën tjetër të atrakoj unë sa të vlenë lëkur aty. Hajde, Tili, duhet të shkojmë dhe kërkojmë gjyshin tënë. Oh, po, ke të drejtë, duhet të nëzitojmë. Ej, ndalo, më dëgjo pak. Unë e kam emrin Lame, të falenderoj shumë që më shpëtove jetën pak më parë. Si mund dhe ta shpërblej të mirë? Nuk më detyrosh asgjë. Nuk e bëra për të më shpërblyer. Por ti po ne kemi nevojë për ndihmë. Un mund të jem shumë i dobishëm nëse keni nevojë. Ne e dalim vetëm ban. Nuk kemi nevojë për ndihmë. Faleminderit. Por un mirupafshim. Sa keq. Un doja me gjithë qejf të ndihmoja. Më dëgjoni general Pickenhauer. Mjaft luajtët me paratë mia. Punoni më mirë. Nëse unë vdes kurora dhe të gjitha pasurit që zotroj do t'ingelin të nderuarës të izdesime. Që ndërkosht edhe këshiltarja ime, baroneshës Katerin. Kaq mjafton besaj. Ah, sa mirë që jam. Shumë mirë e keni formuluar atë letër, lartësia juaj, Katerina. T'ja japim që t'na e firmosi si një ligj për taksat. Pastaj të mendojmë një aksident të vogël për madhërinë e tij dhe atëherë gjithçka do të na përkas ne. Ne duhet jemi të kujdesshëm me dadon e tij. Ajo i foton do ta ndenga nuk duhet, edhe sikur të mos ishte ajo. E përse nuk e mbysim në gjumë atë plakushe të vjetër që na ka zënë rrugën? Ja, nuk është aq e thjeshtë. Ajo është e lidhur me mbretin. Ja, gjithçka duhet të duket e natyrshme. Baronesha Katerina dhe generali Pickenhauer. Ah, sa mirë që të pashti se Katerina. Erdhën dhuratat për ditëlindjen time? Ah, to po presim nga qasi në qas, por duhet para se të vinë të firmosni disa dokumente. Ah, janë thjesht disa formalitete. Oh, mirë, në rregull. Teze Katerina, në shkojmë të vizitojmë dhe një nga qytetet e mia? Ha, kjo është e pamundur, madhëria juaj. Udhëtimi juaj mund të jetë i rrezikshëm. Ju këshilloj të mos largoheni nga pallati. Ja plotë drejtë, Teze Katerina. Por unë nuk kam dalë ndonjëherë nga pallati dhe nuk njoh asnjërin jashtë. Asnjëri nuk më ka parë ndonjëherë mua, mbretin. Ah, më vjen keq, madhëria juaj. E di që ndjeni vetmuar brenda këtyre mureve, por tani firmosni këtë, këtë, edhe këtë.
Po çfarë janë këto? Ligje shumë të drejta, madhëria juaj. Kjo ju siguron të varfërve sup të nxet falas, bukë me djath special, si dhe ëmbëlsirë me fruta. Atëherë, popullin do më dojë mua? Oh, po kjo çfarë është? Një formalitet i zakonshëm që shoqëron edhe dy dokumentat e tjera që ju do të firmosni. Firmosni pa mirak. Faleminderit. Oh, Rupert, a i lezove se për çfarë bëhet fjalë? Nëse vendos firmën për një ligj, ki parasysh se mban përgjegjësi për zbatimin e tij. Po këtu ka shumë letra dhe s'ka kohë për t'i lexuar. Të lutem Rupert, mos harro se çfarë të thoshte hyjtat. Ne duhet të vëmë ligje për të vendosur drejtësi në mbretërinë tonë. Po, dado. Pushni pak. Më lini ti shoh edhe një herë. Miratohen. Do të bëhet një mbreti mirë, po kur të rritet dhe pak. Për këtë nuk shqetësohem fare, por atyre të dyve nuk ua kam besën. Çfarë? Kjo është shtëpia e gjyshit tim? Sa shtëpi të bukur që paska. Hajde pra, shkojmë. Harrova fare të të kujtoj, gjyshi jot ka krijuar një sistem të veçantë që i pengon grabicit të futen brenda. Faleminderit shumë që më lajmërove në kohën e duhur. Dil, mos më thuaj se të shpëtoj nga frika. Kush? Unë të kem frikë? Unë i dal për para çdo vështirësie, unë i dal për para çdo stuhie, unë i dal për balë rrezikut dhe nuk i friksojmë fare magjistarve. Kjo është e gjitha. Mirë pra miku im, do të ishte shumë mirë sikur ti të na ndihmoje pak në këto momente të vështira. Djalin bar, ti që ke gjigant fare. Tani më thuaj se ku ndodhi aksidenti që më tregove? Në laboratorin e ti, natyrisht. Lame, shko ti për para, unë do t'a vëzhgoj operacionin nga këtu sipër. Për mua s'ka problem fare, unë vdes fare për aventurat. Kur do t'ham buk? Të ham? Ide fantastike, mua po më grën stomaku, po dal të marr diçka. Jo, ande i dashur, këtë e më mirë. Oh, bukur. Dreq! Herën tjetër më mirë pas brez vetë. Til, mbli dhe vetën. Po të një, qëfarë pate? Po si valdo të qenë gjyshin? Unë kujtova se ti e di këtë. Qëfarë di unë? Unë nuk marrë vesh fare nga magjia. Thonë se nga këto gjëra marrin vesh shumë mirë kukumjaskat apo jo. Nuk ditin do një nga to, ato e kisha fjallën, fjallët magjike. Jo, po kjo do t'ishte shumë e bukur, por unë nuk di as një nga sekretet. Po kjo qëfar ishte? Stomaku im po gjëmon, ju kërkojnë djesë. Ej, po këto zara, qëfar janë? Qam qak i zvëndi, sa qef që i kam janë si lastik. Til, mjaf me këto buta lëdoj që harove për shpar kimi ardhur. Më falni shok. Hej, po Markus, i ka ndonjë nga to pasqyrat magjike që u përgjigjen pyetjeve të njerëzve? Pasqyrë magjike the? Po, sigurisht, mjaf tani dhe ti me këto kërkesa. Jo, ai ka të drejtë. Të gjithë magjistarët kanë nga një pasqyrë të tillë. Markus i duhet të ketë patjetër një dhomë pasqyra. Ë? Fantastike! Mirë dita, zotëria juaj. Portrete fantastike të përmasave të vogla për mua.
Dhe cili mendoni ju se është portreti i duhur? Se kam iden, pyeshe më mirë se cilën për e tyre se shdo na thot. Ju filloni ande, kurse unë për filloj këte. Për shëndetje, a mund të ratoni mos jeni ju pasyra që flet? Mirë më gjezë, zonja pasyra, a ty jeni? Më falni, deshet ju pyes, mos jeni ju pasyra magjike? Juhu! A diri qëfar o njërës, kjo pun do të në haj shumë ko, po përdor topin fantastik më mirë, keni kujdes! Ej, që fa drejtë po bëni ashtu? Luaj kokën! A nuk ka shumë rëgëllushme! Bëj, që qire pasqyre të tërpe qik! Pasqyre, o moj pasqyre, mbi murë! Në qytet, kush është djali më i bukur? E kjo është pasqyra e historisë të Barbardhës. Asa historisë i dha fund një kushuririm. Po kjo që nga pasqyrë magjike, more. Ah, sigurisht, mund të na thoni ju lutem ku është Barku si tani? Për shkak të budallëkut tënd, ai u zhduk dhe tashmë ka kohë që nuk është më. Tani është në një vend të rrezikshëm ku po lufton me jetën dhe vdekjen. Ati i ka rosur një fund i tmerrshëm. Dhe nëse ju nuk shkoni ta shpëtoni brenda 2 ditëve, atë nuk e pret gjë tjetër veç vdekja. Oh, mos, kemi vetëm 2 ditë kohë, çfarë duhet të bëjmë për ta shpëtuar? Ka një rrugë zgjidhje për ta sjellë atë pranësh. Duhet të arrini të plotësoni 3 cilësi të mira. Ato janë përqendrimi, guximi dhe përkushtimi. Dhe atëherë ju do të gjeni rrugën e zgjidhjes. Budallaqe. Përqendrimi është kryetari i bashkisë. Duhet të kërkoni si ditën ashtu edhe natën që të bëni një peshk të fluturoj në hapsirë. Dhe kështu të të letësojt një treta e kërkimit. E po mirë, atëherë peshqit janë të një natyre aerodinamike. Kjo që thua ti nuk do tjetë e vështirë, po tjetë e shfar duhet të bëjmë? Zemra juaj do t'ju rë fort, shumë fort, dhe gjithçka duhet të përballoni me guxim. Në një shpellë në perëndim të ishullit të vdekurve, ka qenë një që nuk jetojnë më. Ju duhet të kaloni patjetër andej nga ishull. Dhe për t'ja arritur këti qëllimi, ju duhet të përkushtoheni. Vetëm kështu do t'hish një qafe 2/3 e magjis. Po kjo është fare e thjesht, po më tej? Vajzat tërbojnë të gjithë qytetin, ndërkohë që titin kërkon diçka veri. Ti duhet të rregosh për kushtimin deri në fund, sepse ke vendosur që të rrish me suksesu. Jetoni si brejtër ju ati të tre, më pas një qipendën për të gëzër, dhe kështu ju mund të shpëtoni Markusin mbretin duaj! Oho, pas kemi goxha pun për të bërë. Jo, nuk ka problem fare, unë e di se çfarë duhet të bëjmë. Ndiqeni një peshkun, kur ai të jetë ga... Mos i gataro gjonat kështu, ndihmoj një peshk të fluturoj në ajer dhe manën e budalane ku tima i fluturon. Jo, kjo nuk është aspa gabim, tani e gjeta. Gjoja e parë që na kërkohe i është përqëndrimi dhe po përqëndrua me kemi të zgjidhur problemin. Dhe me përqëndrim ai donte të thoshte kryetari i bashkisë. Çfarë do të bëni ju pa mua? Jani pra të nisëm i drejt aventurave! Kujdes! Diku këtu afër duhet jetë një buk pjekës. Vjen një erë që të hapo reksin. Mua më duket sikur bie erë e djegur. O mos, kam arruar bukët në furë. Çfarë thua kështu, more? Ullame që si duesh as dreqit, i ke arruar bukën në furë dhe janë bërë shkrum, na letë gjithë pa bukë, thot! Mos, ju kërkoj të falur! Më kërkoj të falur! Ti s'ke përpunuar më në furën tima, am kuptove, por pa e se të largohesh qo e bukë që kam betur pa u diku në pazar, me njëherë, di gjove! Më vjen shumë keq stili, por nuk mund të vi dot me ty për aventurat e tua. Keq që ke me të mundësi, të ndimoj unë, që ta dishti, unë janë një kalorës i vërtet, zotri. Ne do të ndimojmë që ta qojmë sa më shpejt bukën e pazar. Prit, mos për përëndime gjithë mund t'im bashkë. Kë bënga ta mamë për punë? Gjithë shka do të shkoj mirë, vetë më thoni nga duhet të shkoj. Nga duhet të shkosh në qytetin tim dhe në pazar e ku tjetër? Te ka i pazari afër ati cepit atje? O, sa budala që qënke, në qytetin tim ka vetëm një pazar. Pra nisuni tani. Në regull, shef,
Jepi gaz, nisemi për në bazar, për para! Nini, mos haro, pasqyra në ta se kemi vetëm një ditë afat! Jo, pasqyra po dhosht e kretë të kundërtën, ajo po dhosht e mos u lodhni duke punuar, jepi tani! Jo, ajo nuk tha ashtu! Nuk tha ashtu ti! Operi në mërë! Ja u krapa po të mbati mërë moskara! Kujtës! Jemi kanë! Trukit e fërsh për skojnë tënë! Juhu! Ec! Më falni, zonjë ndëruar, rruga është tëra juaj! Shiko baga tje lame, ja ku që nga qyteti i bukpjekësve, e ja të marim të rrugë, ti bijem për shkurt! Mosti! Po bëja të që më ta pasqyra, mos u lodhni duke punuar. Antar të ndëruar të këshillit bashkiak, sot është një ditë e shënuar për qytetin tonë. Jo vetëm që ne do të nderojmë mbretin ton me vezën e artë, por unë personalisht kam edhe një lajm të mirë, komandant i rojeve. Syri i patrëmur, zoti Hauptmann, më ka kërkuar dorën e vajzës ime Nelës. Përfitoj nga rastit, ju them se jam shumë i lumtur që ta pranoj kërkesën e tij. Ej, paprisni pa, askush s'ka të drejtë të vendos për jetën time, dëgjuat? Qetësoni, Nela, flasim më vonë bashkë. Si që dini, qyteti duhet i bëjë dhuratën më të bukur madhërisë ti i mbretit, dhe nëse ne i arrim këti qëllimi, nuk do të paguajmë taksa për një vit. Ia! Jepi pra ec! O, mos! Jepi oj shkatit! O, këtë më shpeti, ec! Ia! Hauptmann, tregoj sa taksa kemi mbledhur për ditë linjen e mbretit. Ashtu? Çfarë doni të bëni me gjithë këto para, ha? Çfarë the? Do t'i mbaj për vete, sigurisht. Por nëse ne fitojmë, nuk do t'ja kthejmë përsëri qytetarëve? Çfarë? Ti nuk je në rregull, më duket. Po kërkon të bash shaka, më duket. Jo, e kam me të vërtet. Ti përdorim këto para për qytetarët që kanë me të vërtet nevojë për to. Mendoni pak se çfarë mund të bëjmë me gjithë këto para. Kam menduar unë se çfarë duhet të bëjmë me to. I kam hedhur unë në letër disa nga idejt e mia. Spitale, shkolla, biblioteka. Si ju duket? Ho, pra jepi, unë e di që mundesh. Jepi! Dhe një teatr. Ja, këto na duhen ne. Por Nila, ne nuk na lejon të tilla ekstravaganca. Si thoni, zoti Hauptmann, i pranoni idejt e mia? Me kënaqësi. Mos të përkra, mor trupeshk! Nela, të lutem, ti e një artiste mrekullueshme, po je vetëm një artiste vajz. Ai ka të drejtë. Ju jeni një vajz shumë simpatike, por punët e burrave nuk janë për ju. Një ditë do të pendoheni për këto që më thatë. Hec tani, ha, mos veshu. Unë e di që mundesh. I në kalim mrekullueshme. Hec të lutem. Ha, të lutë! Ja zonë në banë. Hapuni! Juhu! Ja pra ku jemi, mu në mes të pazarit, ashtu si shna urdhëroj shetin. Hopla, shikoni, peshku për fluturon, dhe tyra e parë në zirë. Pra mund të temi se punët të qyteri domë për shkojnë shumë mirë. Prapa i marri, ti lujle në shpigeli! Jeni shumë ndëruar, zotëri! Kjo është e pafalshme! Arrestojeni me njerë! Me kënaqësi, zotëri! Hajde një bura, shkollit arrestoni! Til! Qëfar në tha pasqyra, e mban mend? Ndihmoni një peshk të fluturoj në ajer, dhe një e treta dhe tyrës është gjithur dhe unë e pash me sytë e mise si fluturoj peshku! Jo lupt, puna e parë mbaroj me sukses. Tani të zgjedhim të dytën dhe të tretën. Cornelius i im, praktikisht ne dole me sukses. Kujdes sa më vrave, kujdes. Keni, dhe ma sillni këtu më njerë. Unë po shkoj ti marr mendjen, kurse ju qëndroni këtu.
ju atje. Mos ju ka humbur në një gjë. Jam këtu, më shikoni më një herë. Ej, jani më ndihni. Sa kushton një pjatë me oktapon? Ej, jani pas me. Ej, jani. Kapi një shpejt. Kapeni! Kapeni atë maskara! Ej, ma kapni! I ke u gjitur lunet? Unë jam halë! Arrestojnë atë palaco! Arrestojnë të gjithë! Arrestojnë atë njeri! Arrestojnë atë kanë! Arrestojnë të gjithë! Hoppa! Ej, ju më shqeshni, ndiqeni dhe kapeni! Fantastike fare, kjo ishte tepër argëtuese. Më falni, por ju më ndërpret në mes argëtimin. Nuk ta prisha fare argëtimin, unë sa po të shpëtova jetën. Pa, unë nuk kam nevoj që të më shpëtoj njëri, unë sa po kisha filluar të argëtohesha, që pun kishe ti të hyje në mes? Unë doja të njëja personalisht klonin, që të bën shumë për të qeshur, por që shkatroj kullën time të orës. Pse e jo, tja ishta jo kulla? Po, e kam bërë unë projektin. Mos ndoshta këto janë projektet për qytetin tënd? Të lezetshme, por së kuptoj ku qëndron kënaqësi aty? Jam këtu. Jam lodhur për t'i bërë dhe nuk dua të tallet njëri me to. Pun. Për këto flet gjithë ditën edhe kryetari i bashkisë në këtë qytet. Këtu njerëzit flasin vetëm për punë dhe për taksa. Kurse unë jo, unë di t'i dalloj shumë mirë gjërat. Vërtet? Kështu mendon ti? Kjo po që ishte argëtuese. Kil, ata po ndjekin lëmen. Me të vërtet? Mirë pra Cornelius, tani e ka radhën prova e guximit. Ej, miqtë mi, ja ku jam këtu lart. Ja, mos kilo për sëri tani, njatë të kemi shumë fun për të bërë. Po, në fillim unë dua t'i vë pak në lojë këta të rolak. Kil, prit pak. Oh. Ha, ju. E përse u sol në kështu? Për këtë arsye. Një zhvillim të e për i përparuar. Ja pra buk pjekës, në re në dorë. Do të të ndje këmba këmbë stil ule një shpigel. Do të më pagua shtrejnë këti që më bërë. A thua do t'jemi të sigur të po fshemë këtu? Unë e njohë ata. Është burri 26 qepëve. Ky qytet nuk ka paqe përderisa ai nga tregtar të mbreti lirë për qep të vet. Përse duhet të më binte mua në kurriz kjo bela? Dëgjoni këtu, o njerëz të mirë, të nderuar qytetar të Bumbilit, me fuqinë dhe autoritetin tim si kryetari bashkisë, sot unë shpall këtë ditë pushimi! Gjatë gjithë kësaj kohe, ju keni derdhur shumë djerës për të paguar një mal me taksa. Këte e tutje, unë dua që ju të argëtoheni. Dhe për këtë arsye, vendosat ju a këtej përsëri mbrapsht për ratë me të cilat ju keni paguar taksa. O, që shkëm në allëk që po më të pjojnë beshët! Argëtohuni, miqtë mi! Lumt! Avnan, mor idiot! Lëri puta lëqet, mblidh parat e misil me njerë këtu! Po unë ato po mundohem të bëj, pa me lak, shefo! Arestojni atë pataci, arestojni me njerë! Arestojni me njerë, ose të të paguni, shtrej! Duhet të kapim! Sot është dita ime me fat, i e tikim! A e mban mund se shfarë tha tjetër pasqyra? Mos foli gjë për një shpel në tokë? Jo, Aladini tha të shpela e të vdekurve në Perëndim. Të nisëri pra të ka ju shpela në Perëndim!
Dhe këtu keni dhuratën nga qyteti i Betlehemit me rastin e ditëlindjes suaj, madhëria juaj. Një model dhe një skicë për një dy luftim me ndihmën e topave. Oh, më në fund një dhuratë e bukur. Oh, po unë nuk e arrit dot dhuratën. Oh, po ju ndihmoj unë, madhëria juaj, që ta shihni më lehtë. Çfarë? Çfarë po bëhet kështu? Gati për zjarr. Zjarr. Oh, po çfarë do të bëni? Ti ke ditë më të mirë, madhëria juaj. Madhëri, kujdes. Oh! Oh, çfarë bëhet kështu? Kujdes. E di unë se çfarë duhet bërë tani. Ah, po. Të jeni të sigurt se kemi situatën nën kontroll, madhëria juaj. Shikoni këtu, madhëria juaj, një vezë e artë. Ja. Sa e mërzitshme. Ajo mund të duket e mërzitshme kur e sheh nga jashtë, por mos haro se njerëzit kanë punuar shumë për të bërë një dhuratë kaq të bukur. Po, oh, dado. O si ti e bëj kjo të këndoj? Po tani çfarë ndodh? Oh, mos keni kujdes, madhëria juaj. Kam frikë se ajo gjë do të shpërthejë. Oh. Ah, vezë, a kishte brenda thjesht një patok? Çfarë nuk i shkon në mend njerëzve? Kjo nuk është ndonjë çudi, e çuditshme mund të themi ishte dhurata para saj. Kuak, më thoni nga cili qytet vjen kjo dhuratë? Ah, nga qytetarët e varfër të Bonvillit, madhëria juaj. Ata na falni për këtë keq kuptim që ndodhi. Do të dërgoj ushtarët të gjobisin për këtë paturpsi. Po, do t'i shtukim nga faqja e vet. Do t'i kthejmë përsëri në epokën e gurit. Do t'ja bëjmë mishin copa copa. Jo, të lutem. Mua më pëlqen. Kjo është dhurata më e bukur që un kam marr deri më sot. Konkursin mbaroi dhe fituesi është Bonvilli. Ju lumt. Kështu më pëlqeni mbretimi mirë. Teze Katerina, un dua të shkoj të njoh qytetarët e mi, të cilët më bën këtë dhuratë të bukur. Të them të drejtën, në një farë mënyrë ajo Nela më pëlqen. Çfarë ke kështu til? Hë? Eh, po kujtoja se çfarë më tha ajo vajza. Po mbaron të shpëtova jetën. Ajo është shumë egoiste, mendje madhe, arrogante dhe pa edukat. Ti e ke fjalën për Nelën e bukur. Ti do që ta shohësh prapë. E çfarë do të thuash me këtë? Lëvizni se s'kemi kohë. Dikush këtu ka rënë në dashuri. E çfarë ka për të qeshur këtu? Por unë një gjë nuk kuptoj këtu. Pse po e kërkojmë ne atë djalë? Dua t'i them atij tipit se çfarë mendoj për atë. Më ndërprej dhe argëtimin. Nëse i gjej, do t'ja heq dëshirën për argëtim dhe do t'ja kopus qafën si të Corneliusit. Po kjo është dashuri. Dashuri, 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 dashuri. Bëjmë. Po unë nuk e nja falem, mbreti. Kush është mbreti? Ha, pra mos bëni kështu. Tregojini mbretit se jeni qytetar të dashur. Ushtar, inkurajojeni pak popullin. Jetë gjatë madhërisë ti, mbreti.
ke idenë se në çdo drejtim duhet të shkojmë? Po, sigurisht. Pasqyra na tha që ne duhet të shkojmë në Perëndim dhe të kërkojmë një shpellë ku ndodhet ishulli i të bekurve. Jo, në një shpellë mbas një ishulli ku nuk ka jetë dhe nuk jeton njeri. Ti këtu? Po, pikërisht. Unë po pres që ti të më kërkosh të falur. Ti do që unë të kërkoj të falur? Mos harro që ti më dhe një shuplak befasisht. E ke bërë këtë ti? Ti më puthe befasisht. Ti e ke bërë këtë? Edhe ike sikur s'kisht ndodhur gjë. Edhe këtë e ke bërë? Këtë të fundit nuk e kam bërë. Sidoqoftë tani nuk kemi kohë sepse na pret një punë, si e quhen tjetër? Mision. Ah, po, na pret një mision shumë i rëndësishëm. Ne kërkojmë shpellën ku është gjyshi i Tirit Markusi. Oh, po këtu rrotull ka shumë shpella. Shpella e Bernëve, shpella Madonës, shpella të vdekurve. Shpella të vdekurve. Djema, pasqyra na tha diçka për të vdekurit. Kjo mund të jetë me siguri. Oh, po ajo është e errët, e frikshme dhe askush nuk shkon me dëshirë atje. Ej, po unë e njoh Markusin. Ah, se po, gjyshi po, është ai. Sigurisht, ku është ajo shpella? Ti në fillim duhet të më kërkosh të falur. Mos të të gënjej mendja, e janë i tani se do t'a gjejmë vetë shpellën. Fil, kërkoj falje më mirë, janë vetëm 4 fjalë. Më fal të lutem. Më fal të lutem. E po, po e pranoj dhe po të fal. Faleminderit, zemër, ti je një vajz fisnike. Duam që të vim edhe ne me ju. Do të keni me të vërtet nevoj për ndihmën tonë. Nuk ju a kemi fare nevojnë, ju jeni thjesht dy vajza, kurse ne për kundrazi jemi një skuadrë super serioze. Ktheheni më mirë në shtëpi ju të dyja. Si të dëshirosh, aventurier, do të shohësh se ku do të përfundosh. Unë të uroj shumë fat. Po ju vajzat nuk keni frikë në errësirë? Sigurisht që jo, e dim rrugën me së mbyllur. Lumësi ju. Agata, e hapra. Miru pafshim. Pafshim. Ha, pra vajza, mos shkoni, ju lutem, mos u bëni kokforta. E po mirë pra, po vim me ju. Fantastike, aha, madhështore, nisemi pra. E shikoni atë atje? Ajo është. E janë i të futemi brënda. Po ne nuk shohim asgjë këtu brenda. Këtu që nga errësirë pus. Për mua nuk është problem. Kurse për mua po. Shikoni, atje te shoh një dritë. Atje në mes të ujit qëndron një ishull. Ai duhet jetë ishulli i të vdekurve që na tha pasqyra. Po kjo çfarë është? Ëh? E çuditshme. Sigur po lëkundet, ëh? E pa besueshme. Unë dua t'i afrohem që ta shoh më mirë. Të lutem vetëm ki kujdes. E çuditshme. Nuk ka rremtar, nuk ka vela. Bukur, njani e me abun. Oh, ajo po niset. Ej, shpejt, hiti të gjithë të kuvert. O zot, çfarë grumbulli me plera. Një grumbull gjigant me plera. Oh, po kjo çfarë është? Latinisht e ime s'është e mirë. Quid quid agite, num quam hocur nucane. Shumë e qartë. Dhe çfarë do të thotë kjo? Atë që duhet të mos bësh, është të mos i biesh kësaj borie. Oh, lame, të lutem më thuaj që ishte stomaku jot përsëri. Shikoni atje, është Markusi.
Gjyshi, qohu, qohu! Qohu, gjysh! Prit, a je sigur që është ai? Vërtet, ai nuk është gjyshi im! Bravo, nisa një hangamat! Zitore se për në ndjesh! Prit, se në arriti! O, bo, bo! Din gjallë ata që nuk jetojnë, tani e kemi punën në pizë. Po tani? Meni nga një shpatë dhe luftoni! Prit e tili në skeletu shtari! Unë nuk kam frikë fare! E si mund të vrasësh një njeri, kur ai është skelet? S'ka mosh për këto akrobaci. Po, ne mi tuar lumëtër! E, jemi këtu, po ja umbajti! Ura! E prap, skelete! Po tani, qëpar do të bëjmë? Njeroni nga frika, vetë praponi sa të mundeni të ulurishti! Shpejt, gjithuni të jetë në këta punë! Hajde, ne esni pra! Lame, jepi lemës me gjithë fuqin tënde! Një, dë, një, dë, si majtës, e njapas! Një, dë, një, dë, një, dë, e majtës, e njapas! Një, dë, e njapas! Posht, le, posht, le! Hajde, gjitu lartë! Këtu po ju mbret kapiteni, ju lutën lini, rripat e sigurimit dhe fikni celularët! Zeqëm, por po ju a them që tani se duhet të punoj më shumë kur të ulemi. Shumë bukur o zog i mirë. Me këto kemi zgjidhur edhe detyrën e dytë. Të jetë drejt. Qëndroni, mos mdosht ta pasqyra në tha se duhet të marrin diçka nga ishulli. Po, shumë mirë të vajti në mendje. Po, shumë mirë. Ti tani duhet të çosh borin tek shtëpia e gjyshit, kurse unë dhe Lamja do të bëjmë detyrën e tretë. Po mirë, ashtu do bëjmë edhe ne. Pra takohemi më vonë, ti buri madh dhe i fort. Pafshim. Çfarë donte të thoshte pasqyra, ku na tregoi se duhet të ndjekim udhëtimin e pendës? Ndërkohë Tili do të kërkojë diçka në veri. Po ne jemi shumë larg nga veriu. E po mirë, kush e di se ç'na pret atje? Më pas ai tha, jetoni si mbretër që do tre, dhe në fakt, të them të drejtën, kjo këshilla e fundit më pëlqen më shumë. Shpreso që të punoj. Ajo gjoja nuk ka as ngritja sulje zori? A bëri ndonjë efekt kjo? Me detyrën e dytë ju keni shpëtuar Markusin. Askush nuk e di me saktësi se ku është burgosur ai. Kënaqeni për para se ora të shkoj vjet, për ndryshe nuk të ta shikoni më shokun tuaj, e morët vesh? Rosak?
jo do të në ndihmojt shumë. O, populli, që pa do t'i themi? Atë i kanë grabitur hajdutët. I gjore dado nene, i gjore djali vogële. Kujdesu një qërojët e ti të jenë duke fjetërën. Mbret i vdiq, jeti gjatë mbretëreshës. Ku është Ruperti? Ai nuk është këtu? Ai batakçi i vogël. Kërkojeni në përpill, shpejt! Rusak! Rusak, u jep shehur! Rusak! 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 E shishme e pjegur. Po ku është një rusak shumë i vogël? Ëh? Këtë ngelet në përdhëm. Rusak? Oh, këtu shikë ti. Ju keni gjetur rusakun tim dhe unë ju falenderoj. Si kemi gjetur rusakun tuaj? Po ti kush je? Unë jam mbreti. Oh, me të vërtet unë atë jam mbretëresha. Unë jam me të vërtet mbreti Rupert. Po ju kush jeni? Emri im është Tili, kurse ky është Lamja. Po ju çfarë bëni këtu natën i vetëm? Unë jam në udhëtim e sipër për të shkuar në atë qytet që më bëri këtë dhuratë. E cilën dhuratë? Rusakun tim ishte brenda një vezë të ardhur që erdhi nga qyteti Bunvilit. Tila, ai qenka me të vërtet mbreti i vogël. Ti duhet t'i ulësh në gjunjë. Ndiqni rrugën e pendës për tek veza e ardhur. Pra ju jeni ai për të cilin njerëzit ankohen se u merr shumë taksa. Taksat? Çfarë janë? Siç po shoh, madhëria juaj ka nevojë t'i shpjegojmë disa gjëra të rëndësishme në lidhje me jetën e përditshme. Nuk e gjej gjikundi, nuk shoh asnjë gjurmë. Kjo do të ishte perfekte për ne. Ndoshta kanë ngrënë kafshët e egra. Për shembull, për të kaluar muret e. Po ti qet zëra që vin drejt nesh. Marrin taks hyrse. Po këto para nga i marrin të lutem? Këto janë para që ju ju amerrni popullit tuaj dhe nuk i jepni absolutisht asgjë si shkëmbim. Po unë jap atyre shumë gjëra. Pezja ime ka urdhëruar të ndërtojnë shkolla, jetimore, si dhe spitale. Ata japin falë super të varfrit. Por jo në këtë qytet. Sa çudi. Ato që ti vrasin që tani? Kini durimit, dashurim. Kur të kthehem, do pyes ti Zekaterinën për këtë gjë. Ah, madhëria juaj, falë perëndis, mos ndoshta jeni plagosur, mos ju ka ndodhur ndonjë gjë e keqe, apo disa hajdut na sulmuan, na gjetën pikërisht në vendin ku flinit ju, por... Ah, si t'ju them, më vjen shumë keq që dado juaj preferuar është plagosur. Dadua? Jo, dadua jo! Ah, qetësoni, ju lutem, ajo tani është në kështjell dhe po i rin doktorët e koka, ky është shansi vetëm që t'i jetoj. Unë dua të shkoj të shikoj. Ah, jo, doja t'ju thoja që ju duhet të shkoni dhe të falenderoni qytetin dhe qytetarët e Bunvillit. A mendoni se çfarë ju tha dadoja? Duhet të rritesh me punë. Ah, shikoni si e kanë katandisur atë çadër keqbërësit. Apo, nëse dëshironi, mund të kaloni natën në çadrën time. Ti dhe bëjmë të të huaj që këtu. Po, sigurisht. Jo, ata të huaj janë shokët e mi, Tili dhe Lamja. Ata gjetën rasakun tim. Unë i kam ftuar të kaloj natën të çadra tona. E po? Mirë, pra, mund të rinë këtu. Që kemi ambëlsire. Këtu ka diçka që nuk shkonë. Unë do atë di pa tider se qëfar ndodhë atë vërtet në mbretërin time. Më erdi diçka në mëndje. Ne duhet të ndërrojmë për pa kohë vendet. Unë do të bëhem mbreti, kushte ju do t'jeni Tili. Kështu, ju do t'ashini me sy tuaj se si vuan popullin nga taksat që vetë ju i keni vendosur. Shumë mirë të vajti në mëndje, por vetëm se ti e shumë i madh se unë. A, mos u shqetësoni për këtë. Unë do di se si ta përballoj situatën. Shumë mirë. Kjo shkon për mrekullim me planin tim. O, madhëria juaj, a mundemi unë edhe generalit të nisemi për në qytetin e Bunvillit për para se ti bëjmë përgatitjet për ardhjen tuaj? A, ide fantastike! Mirë, nisuni! Sot vjen mbreti. O, me të vërtet? Emocionuese. A mund të më thoni se çfarë mendoni për mbretin? Ushta.
qytetarët. Çfarë mendojmë ne për mbretin? Pfu! Ai është më mizori, më i keqi, më i neveritshmi, më shkatrusi, më i korruptuari dhe më i urryeri. Disa, unë nuk mendoj as pak ashtu. Jo? Unë mendoj se ai është një përbindës i përtet. Dashur qytetar të Bumbvillit, jam shumë i lumtur t'ju jap lajmin e gëzuar se mbreti Rupert i Bardh ka ardhur për vizitë në qytetin tonë. Si plot fuqishëm që jam, po ju lajmëroj për praninë e tij në qytetin tonë. Roft mbreti! Pamuri kati, kapi një dhe atu edhe mbreti. Diku këtë afër duhet jetë. Shpigeli, unë të njohë shumë mirë se ku që e. E më në fund në dorën time, me kaq më rëfund. Duhet të më puthni dorën se unë jam vërtet mbreti Rupert. Mos më ngatron me ndonjë tjetër djalosh. Hop, marmur idiot, çfarë bën mor debil? Oh, ju përgjërojmë të më falni, madharia juaj. Kjo ishte një marrëzi e vërtet, ju lutem të më falni. A do t'a vras tani? Ta lëm edhe pak që të shijoj edhe qasit e fundit të jetës. Qytetar të Bumbvillit! Unë Rupert i Bardh bëra këtë udhëtim të gjatë për të ardhur tek ju! Që t'ju falenderoj nga thellësia e zemrës për këtë dhuratë të mrekullueshme që më keni bërë! Ju keni fituar dashamirësinë dhe mirënjohjen time për jetë! Gjatë udhëtimit tim mora një mësim të mirë. Pash se si qytetarët vuajnë nga uria, shpërfillen nga të tjerët dhe vuajnë pa drejtësit, por që sot e tutje gjithçka do të ndryshojë. Pra si mbreti juaj po ju a bëj të ditur, se që nga dita e sotme që është e para dhe e fundit, më i ulti do të jetë më i larti, i huaj do të jetë i brëndshëm dhe më i dobti do të jetë më i forti. Të gjitha taksat që ju veti keni paguar do t'ju kthehen përsëri. Ashtu si që ka premtuar edhe baronesha Katerina. Parat tuaja do të përdoren për të ngritur shkolla, spitale dhe jetimore. Këto projekte të mrekullueshme mi ka dhënë Nela, një vajzë talentuar që banon në qytetin tuaj, e cila shumë shpejt do të bëhet diçka. O me taksat, shto bahet? Oh, se për pak harova. Që sot e tutje, ju miqtë dashur nuk do t'a dëgjoni më fjalën taks nga goja ime! Ai nuk është mbreti juaj, ai është një vakabond! Far? Sigurisht që unë jam mbreti ju! Sigurisht që unë jam mbreti... Ai është një mashtrues! Arrestojnë me jerë! Me të shiren më të madhës ati kryetar. Që ta dini, me keqa se aji është edhe vrasës i mbretit ton. Jo, nuk është ashtu. Ja ku jam. Jam unë mbreti vërtet. Aji është. Këtë lypës nuk e kam parë kur në jetën tim. Edhe ky është mashtrues! Arrestojeni dhe këtë! Futini të ty në burg! Një minutë, ju lutem! Unë mund t'ju shpjegoj si qëndron puna! Kishte thjesht një lojë! Unë e takova atë në pyll dhe ne ndërruam rolet! Ti më njeh mua shumë mirë te Zë Katerina, fol! Këta tregoja xhelatit më mirë! Çfarë? Këta të dy janë mashtrues! Ata donin të vrisnin mbretin edhe të merrnin fronin! Edhe për braçin e mbretit ata meritojnë dënimin me vdekje! Varja do të bëhet nesër në mëngjes pas lindjes së tyre! Mos mu afro dhe mos më prit më për jetë, zemër! Romanca jo në mbaroj! Mm.
që ti jetosh në sak. Largohu shoku im i vogël. Ti nuk duhet të vdesësh. I sa po ke lindur. Ik pra, shpëto nga ky burg. Din! Shhh! Lame, përpiqu të gjesh Corneliusin dhe pyet pasqyrën nëse ka ndonjë lajm të mirë për ne. Unë mendoj se nuk duhet t'i afroheni shumë prift. Është shumë i rrezikshëm. Po, mbirim. Po ju prift, çfarë doni këtu? Dua të lutem për ty sonte, nëse ti dëshiron një gjë të tillë. Prift më vjen keq, por unë nuk besoj tek Zoti. Edhe unë kam mohuar atë. Unë nuk isha në gjendje ta ndihmoja gjyshin tim kur ai kishte nevojë për mua. Dhe tani unë dhe mbreti do të varemi. Unë jam thjesht një qytetar i këtij vendi, por ju betohem prift që ky këtu është mbreti. Nëse kjo është e vërtet, atëherë gënjeshtarët janë Katerina dhe shoqëruesi i saj generali, dhe këtë gjë nuk e ka kuptuar asnjëri. Tamam kështu. Po, ndjehem tepër i zemëruar nga kjo që më the. Tani besoj se e dini se si ndjehem unë. Dëgjoni këtu, o prift. Unë dëshiroj shumë të jem një klon ose një rrumujaxhi, por këto unë nuk mund ta pranoj kurse si. Dhe dini se cila është e vetmja gjë për të cilën më vjen keq. Për herë të parë në jetën time unë kam rënë në dashuri. Me të vërtetë birim, po me kë? Me një vajzë fantastike. Vajzën e kryetarit të bashkisë. Nela. Unë gjitha dashurin të kajo. Dhe tani jam duke humbur. Ju lutem, thua jeni këto kur të takoni prift. Nela? Shhh. Zbese se i ke dëgjuar gjitha të që thash, ha? Apo i ke dëgjuar? Nela. Unë të besoj që si e vrasës. Besoj edhe që ai është mbreti. Por unë duhet ta bindë dhe babain tim për këtë. Duhet ta ndalojmë Katerinën e keqe. Papajshëm dhe thot të vërtetën. Më beso se çfarë po të them, jam shumë e bindur. Po ti çfarë di për të? Ai bën aq shumë hile, sa më vonë luan vetë me hilet e tij. Unë di që unë e dua atë dhe ai më do mua. Dhe kjo mjafton që ti të bindesh. Pra unë po të lutem baba, ti duhet të ndërhysh për ta shpëtuar. Mbreti qëndron i mbyllur në qelitë tua. Dëgjoj këtu, Nela. Përse unë nuk duhet t'i besoj baroneshës Katerina? Kur ajo thot që mbreti ka vdekur, edhe këta burra janë vrasit e ti, E për që arsye duhet të të besoj ty dhe atë aventurierin të ntili? Katerina është mbretresha jo nere, edhe kjo ka qenë vetë dëshira e mbretit ton. Ju prekt shpirtin paqe, ajo më tregoj testamentin e firmosur dhe të vullosur nga vetë mbret. Por kjo është thjesht një intrigë. Ajo e ka sajuar të gjithë këtë mashtrim bashkë me generalin për të hequr qafe mbretin. O, Nila, mjaft tani. Tili edhe shoku i ti, sido që ovdo vdesin. Të lutem hiqe nga mendja të vrasës! Jo, asnjëherë! Të lutem, ti duhet të flasësh edhe një herë me ne. Tili është arrestuar dhe tani është në qeli. Hëpra tani pasqyrë, budallaqe, fol. Ti duhet të dish diçka, na thuaj çfarë ka ndodhur. S'ka kuptim tani. Ne nuk mund të bëjmë asgjë për ta shpëtuar Tilin. Më falni se kam punë. Kua? Ku i këti, ku i këti, kua? Hey, miku e mi mirë, më pritë edhe mua.
Rusak, veza e art. Rusak. Veza e art. Qeni qafe që tani. Unë jam ndima juaj e fundit, mos keni frikë. Gjelat, bëj punën tënde tani, bari. Prisni, ju po bërni një gabim shumë të madhë dhe këto unë doja u tërgoj. Mos prisni ma, varini. Të dënuarit me vdekje ka një dëshirë të fundit dhe dëshira ime është që të flas. Lëreni të flas, nuk do të ndodh asnjë gjë prej gjëje. Më thoni, mos ndoshta ju i keni bërë mbretit një dhuratë të veçantë për ditëlindje? Po, kemi bërë dhuratë. E pa të herë shumë bukur. Shikoni pak se çfarë ka në xhep madhëria e tij. Kjo nuk do të thot as një gjë. Me siguri ata ja kanë marrë mbretit kur e rëmbyen atë. Tani ja purë dërgjelat t'i varni me një herë. Jo. Po më hargjon ko, e bëju në atë. Dalë, pristi. Unë jam Haroldi, obortari i mbretit. E vërtet, unë e njoh atë. Po, edhe unë tani do t'ju shpjegoj shumë mirë se kush është trashëgimtarja e kurorës dhe mbretëresha. Flisni lartësia juaj, Haroldi. Unë po ju bëj të ditur që baronesha Katerina nuk është mbretëresha. Mbreti juaj i vërtet, Rupert i parë, është ai atje. E shikon, a i është mbretin. Pësi mundet ja i. Lereni të lirë mbretin. Qepe, do të ndëshkohesh për këtë qepe. Edhe në lërë hatë të mbaroj pun një herë mirë me këta mashtu. Prince, po vi! Mos po më kërcënon me atë që ke në dorë? Nuk mundem që të flasok më me ty tani. Mirë papshim. Tani po që ma sodhë në majtë hundës. Ne duhet të ndalojmë atë. Lëvizni. Guzimi jësë më pëlqen pa mas. Do kesh një vënd të rëndësishëm në obori. Hapu fëmi, kejse për ndryshet bravo. Asë njerë o intrigante e ligë. Përshëndetje! Ti! Ti mi prishe planet më të mira që kisha! Oh, që nge një zemëruar, zonjë! Oh, po tani s'kam që të bëjnë, po t'la! Hajde një pra, qëfar presi? Ti të bëjmë nga qyteti këta përra! Oh!
Nista një mërë goma. Lela. Po ta një që të bëj. Po thot. Më falni gëbova katin. Katin si për majtas, veshe për mura. Djatas, veshe për gra. Dhe sot kemi ullje rrë 50%. Shtrike, keqe. Ushtarë, këta janë civil të pastërvitur. Ne do t'u akoplisim kokën si të Cornelis. Sulm! Do ma paguash! Flaku jam! Për para se të të vras, bëj edhe ndonjë nga to akrobacite tua, si që ke zakon. Mba u forte, dashur! Unë të vim fluturit, ke të kërë! Shikoni atë të kulla, Tili është në rrezik! Mua më përqen të uka poshtë, po mund të hëshka më mirë, të doa të isha të poshtë, të njësa kesh jam këna. Ua, qëfar gjuajtje? Dil, ki kujdes! Po vje kesh, po jenë nga dalë? Ta një mjaftë kloni një drejtë që tërdi kuatë, tërdi. Oh, fytyra e re të shkoka shumë. Mirë paçit. Nuk besoj se dëgjuash më, E përse duhet të dëgjuaj? Principa, ne duhet të gjejmë Markusin përpara se ora të shkojë 10, për ndryshe do ta humbas për gjithmonë gjyshin tim. Shpejt, çfarë na tha pasyra? Lirojeni ato para se ora të shkojë 10, për ndryshe ju nuk do ta shihni më. Ne nuk do të kemi më mundësi ta gjejmë. Unë harrova gjyshin. Pasyra tha ndiqni pendën e artë. Dhe ja ku është penda e artë. Ja ku është. Mi dashu, qysh? Se lumë të tili. Markus, ti kishe të drejt. Tili për i njerëzit të lumëtur. Po, pa shiko. Magia gjithmon funksionon. Por jo ashtu si që planifikon. Të ndëruar që të dardë rumini. Për para jush, breti Ruperti i parë. Qytetarë të mi të dashur, unë mësova shumë nga Tili dhe nga të gjithë ju. Është ashtu si që Tili, kur ai ishte mbret. Çdo gjë do të ndryshoj që sot. Dhe ju premtoj që do përpiqem që të bëhem një mbret i mirë dhe do të rritem duke punuar. Dhe diçka tjetër, e ndjej që në mbretërinë time mungon diçka. Do frimi. Për këtë arsye përshëndeteni tani argëtuesit dhe të mirënjohurin Til. Get it, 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 get it
Ne. See you on the next adventure. Old owl says, who is there to see me through? Who is bringing out the fun, laughing in the sun? Could it possibly be you and I? Yes, we'll be sailing through the skies where love's secret lies. Fly up high, we're on our way to adventure and joy. I asked the magic mirror when, not once, but 8 or 9 or 10. Will she stop and look my way? Go on, mirror, make my day. Love is coming to town to lift you up when you are down. A bright new beam of hope for you. To whisper love is true. Now I'm finally close to you. And I will set our sails for the quest and seek adventures, both east and west. Jump, walk on air, on the cloud to fulfillment and fun. Love is coming our way. Hold your breath, this is the day. Time for fireworks and light. Here with you the day is bright. Love is coming to town to catch me when I'm falling down. Who is bringing out the fun, laughing in the sun? Could it possibly be you and I? We'll lead a life full of joy, making laughter our prayer. Joy, join me now. Let's find a crossroads to linger by today. My love, love has come here to stay.
Such lips and smiles for every day. Fate has led me here to you. Yes, fairy tales they do come true.